Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Bit studimi i fundit, mos i dhënjë lëvorë e portokallit, jasë se qfar mund t'i përdorni dhe qfar kuroj. Sa t'i ashtë zakonçme janë në portokal? Ato ndoshta janë në frutat më të rekomanduar nga mjekët, sidomos edhe në sezonin e vjeshtës. Këto pëmë përmbajnë sasit lartë të vitaminës C dhe rreth 85 kalori gjenden tek portokalli. portokali. Por me rëndësishmja është se, nuk është të përmbajnë në ndyra kolesterol dhe natriu. Përveç përbërje së tyre të dobishme, portokaj të ofrojnë në përfitime shumë të shëndet shme duke filluar nga përmirësimi sistemit imunitar në shëndetin e zemrës dhe i në përmirësimi e shëndetit të lëkurës. Por a e tinit se lëvore të portokalit ka në disa përfitime të tjera më rëslënse. Në këtë video do të njohin disa mënyra se si portokalli mund të ofroj vlerat në përmjet lëvore së ti. A i ndihmon me kollën, zbut sheqerin dhe mund të ndezë edhe përmirësimin e organizmit. Gjithashtu ka edhe disa përdorime alternative që mund të përdore në ndezin e zjarit, mund të shtohet në vask për të ndihmuar në lehtësimin e lëkurësuaj nga problemet të ndryshme, Ma dje ndihmon edhe për një erë të këndshme të frigoriferit, sidomos nëse është shumë i pist. Por lëvore të portokallit janë të pasra me vitamina A, B, C, P, kripra të kalqyme dhe fosfor. Sidomos edhe lëngu i portokallit ofron një larmi të gjërë të vlerave të ti në organizmin e njeriu. Pasin nëse konsumoni lëngu portokalli pashqe qenë, do të arini të siguroni një pie freskuese shumë të vlefshmejt. Nga lëvorja e portokalli dele edhe vaj e tirik shumë i mirë, i cili gjemë përdorime të shumë në prodhimin e pjeve, aromave dhe ilacheve. Lëngu i portokallit përdoret me sukses në luftimin e sëmundjeve të veshkave edhe në rast kur je formuar gure në to, në sëmundje të mëlqis dhe në ato të zemrës dhe në ato të enve të gjakot. Lëngu i portokallit duke i shtuar pak shqeqer, el çaj edhe nga të vegjëlit dhe këshillohet të përdoret që në muajt e parë të lindjes pas dy javësh. Lëvozhgat janë të pasur me element aktiv në lëngun e fituar nga zjerja e tyre dhe përdoren në çrregullimet e stomakut dhe ato të zorrve. Duke qenë se është i ëmbël dhe plot lëng, portokalli është një nga frutat më popullorë në, në botë. Portokalli është një burim natyral i energjisë dhe i pasur me vitamina A, vitaminën B, vitaminën C dhe B ma adje dhe me kripra të kalciumit, fosfor e dhe tjera. Lëngu i portokallit i konsumuar me ose pa sheqer, me ose pa gaz karbonik, është një frëstkues shumë i mirë. Nga lëvushga e portokallit, dele dhe vaje tirik shumë i mirë, i cili i gjemë përdorimet shumë të shumë në prudhimin e pjeve, aromave, ilacheve e të tjera. Lëngu i portokallit ka veti diuretike dhe antiseptike, që ndalon kalbëzimin dhe pengon zhvillimin e mikroorganizmave që përdoren me sukses nga organizmi juaj. Gjithashtu a i mund të përdoren me sukses në luftimin e sëmundjeve të veshkave dhe në rast kur janë formuar gure në to, në sëmundjit të mëlqis, datot të zemrës dhe të enve të gjakut. Ka shumë përbërës përsa i përket efekteve të portokalli. A i ka vetit mreslën se për shëndetin tuaj duke forcuar gështu imunitetin. Duke përmbajtur një sasi të konsiderueshme të vitaminës C, a i forcon imunitetin dhe ju mbron nga infekcionet. A i përmjështon elasticitetin e lëkurës, djetë që duke kaluar mosha njeri u t'i plaket e dhe lëkura. Antioxidantë dhe vitamina C e portokallit japin lëkurës një pamjerinore dhe nga dalsoj në plaket në saj. Ajo ndihmon edhe në shtisat e të parit. Veç peshkut edhe portokalli është një frut i shkëlqyer me përmirësimin e shikimit, sepse veç vitaminës C përmban edhe kalium, si dhe vitaminën A, që ruaj në shikimin tuaj në një moshë më madhore. Ai parandalon në sëmundje të zemrës. Shkaku kryesor i shumë sëmundjeve të zemrës të njerëzit janë mbukimi i arterieve, si rrjedhoi marrja e ushqimeve jo të shëndetshme ose i konsumimit të ushqimeve të shpejta, të gatuara si sanduiç e të tjera. Portokalli në përbërjen e ti për mba flavonoide, që ulin sasin e kolesterolit të kejq duke penguar kështu blokimin arterial. A i mbron organizmin nga shfaqe e sëmundjeve tumorale. Portokalli në dimon që Eliza të luftoj në sëmundje tumorale dhe në disa raste pengon edhe zhvillimin e problemeve në tumore të që mund të shfaqe në organizmin tuaj me gjithë të vlera që ofronë portokalli në organizëm, do t'i dhe pa mundur që të mësë e përfshinit atë në dida të të përdiqme. pasi është i aftë të pengoj dhe shfaqen e nekrozës e të, të mëthit. Portokalli është i pasur me fibra dhe cila ndihmojnë të të mëthin dhe zorë të ruaj në gjëndin e tyre të shëndechme. A ishtë shkëllqyëshën për diabetikët duke që një pasur me fibrë bimore të cilat ka një ndekst të lartë glicemik e bëjnë një ushqim të shkëllqyër për diabetikët po ashtu duke pasur një shqet të ëmbël, e bëna të ëmbëlsues të shkëllqyër për grupin e njërzve. Portokalli pengon edhe rritjen e problemeve të rënjës së flokot. Përdorimi e regull të stimulimit të prodhimit të kolagenit e cile mban të lidhur flokun me lëkurën, mund të ofrohet nga benefitet kryesore që portokalli ofron në shëndet po ashtu a jep flokve shkëllqim dhe volum të konsideruar shumë dhe rrit për qëndrimin e rritjes e tyre. Në dhënd të përdorimit të ushqimeve dhe shpejta ose pjeve të gazuara që frinë në stomakun, ose mbaj në kushte gjiot të përstachme, përdor një mëngjes frutat të fresta dhe të shtrydhura të cila do të ruaj në shëndetin të uaj dhe do të ofrojnë në organizmi të uaj një benefit shumë të madhë në vlera dhe përqitje të rritjes i imunitetit. Pas i ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informuhen dhe miqë të Portokalli është një agrumë nga më të preferuarat për miliona njërës në të gjithë botër, një kombinim perfekt me stë ëmbles dhe taftës. Portokalli është plot me shia dhe mi të gjitha plot me vlera. Ekspertët të thonë se portokalli duhet të haqë do ditë, sepse për ti organizmi merë përfitimet të mëdhaq por si të mbështetim shikimin në mprektë në përdorimin e portokallit. Portokali përman vitaminën C ose për afërsisht 116% të vlerave të rekomanduar aditore. Vitamina C është të dobishme për shëndetin e syve dhe ullë reziku në perdës të syve. Ajo përmirëson qarkullimin e gjaku dhe nga dalëson progresin e sëmundjeve të syve, si që mund tjetë edhe mosha. Vitamina C është të dobishme në shëndetin dhe ullë reziku në problemeve që i ka nosën organizmi andaj edhe përdorimet e ti janë shumë të vlefshme në të. Portokalli shumë përmban edhe beta-karoten që organizmi e këthena të në vitaminën A dhe ndihmon në përmirësimin e shikimit dhe rritjes sa aftësive dhe ti. Duke konsumuar portokall do të keni më pak rezik të vuani edhe nga ishemia. Këto agrume përmbajnë flavonoide, ullin rezikun e ishemis. Për pos faktorve dhe tjerë, femra që konsumojnë në shumë portokall kanë në 19% më pak gjasa të preken nga ishemija. Për më te për vitamina C është parandaluese në hemoragjit cerebrale. Portokall indikon edhe në përmirësimin e orek situaj. Kjo agrume është e vlevshme dhe një burim shumë i mirë i oreksit dhe përmirësimi dhe të ti me fibra. Një kogër e vetë me përmban 12% dozës rekomanduar ditore. Fibra do të reguloj lëvizje në zorve, të ullë kolesterolin të mbajnë në kontrol shëqeri në gjak, të ullë rëziku në sëmundjeve të zemrës, diabetin dhe sëmundjet kardiovaskulare. Fibra nga dalësoj në tretjen, da ju duhet të ndiheni më të ngopur dhe do të përmirsoni organizmin me konsumimin e saj. Lëkura do tjetë me shëndechme. Një portokal në dit e bëllë në kurën tuaj me të shëndechme. Portokali përman vitaminën C që ndimon organizmin të sintetizoj kolagenin. Një protein do bishme për një lëkurë të shëndetshme. Portokalli përmban edhe beta-karoten, që kthehet në vitaminën A, që ndihmon në rritjen e qelizave të lëkurës. Marrja e vitaminës C çdo ditë nga shumë përfitime, por ndalon edhe sëmundjet kardiovaskulare, sepse do të ruajë në mënyrë praktike shëndetin tuaj të përgjithshëm. Ndaj ekspertë të tregojnë se, duke konsumuar portokallës e lëngun e tij, do të rrisni efektet e tij në organizëm. Vitamina C e portokallit është e rëndësishme për rritjen dhe rikuperimin e indeve. Vitamina C shëron plagë dhe ruan shëndetin e kockave. Ajo është e rëndësishme për prodhimin e kolagjenit, që cili nevojitet për çdo gjëlisë të trupit. Studimet kanë zbuluar se konsumimi të paktën 400 mg vitamina C në ditë përmirson funksionin e muskujve dhe e largon dhimbjet. Gjithashtu portokalli mund të ofrojë vlera shumë të rëndësishme në rritjen e përqendrimit të tij a i mund të rritë edhe stimulimin e trurit. Pas që ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.